Zoti Jahaj, çdo ligje kundërshton këtë, edhe VKM-ja numër 63, edhe kod regulator i ujit, gjithashtu edhe kontrata që kanë sjellë. Çfarë halli ka? Për çfarë mbledhur? Është një akt normativ. Tet kemi ardhur me shqetësim bizneseve, komunikuam me ata, morëm shqetësimin, do t'i diskutojmë me persona dhe me ministrin dhe patjetër që do vinë prapë te bizneset. Kështu që deri sot kanë vendosur çoba padrejtisht deri sot. Nuk ka vendosur asnjë sipas. Po kanë marr biznes këtu edhe pse kanë impiant. Se kanë pas detyrim ligjor. Jo, nuk kanë impiant individuale sipas përse. Zotri, pse duhet një impiant individual kur ka një impiant këtu? Për çfarë kanë paguar taksa kod deri më sot? Trajtimit të ujrave tonë, të lutem. Po deri më sot pse kanë paguar taksa kod? Nuk paguan për atë që Jo, kam paguar për kanalizimet. Të lutem, ne... Zoti Jahaj, a mund të zbriti të flasë? Ta vash përgjigjen që më pyete. Por nuk akti normativ thotë, të lutem.